Përshëndetje të nderuar miq të emisionit Shqipëria Jon dhe të Alpo Televizion. Sot do të flasim për një temë e cila jo pak diskutime ka hapur kohët e fundit dhe pikërisht do të flasim për historikun e coptimit të trojës shqiptare. Për këtë qëllim ne kemi të ftuar tani në studio zotin Dritan Goxhaj, zotin Altin Plasa, si dhe zotin Ilir Iliazi. I ftojmë mirëseardhjen, por që do të ndjekim një insert në fillim dhe pastaj do të kthehemi me ta për të diskutuar për këtë temë. Coptimi i Shqipërisë ka nisur që para se të themelohej edhe vetë shteti shqiptar. Coptimi i parë është Kongresi i Berlinit. Coptimi i parë i trojës shqiptare u realizua pas vendimeve të Kongresit të Berlinit për të shpërblyer Malin e Zi me Plavën dhe Gucin. Përgjatë kësaj kohe, ju kaluan Serbisë zonat e Toplicës, Prokuples, Kushumbrisë, Nishit, Vranjës dhe Leskovacit. Për t'i bërë ballë copëtimit të trojeve shqiptare, u krijua lidhja e Prizrenit, e cila kundështoi me armë aneksimin e trojeve shqiptare. Forcat e lidhjes së Prizrenit në Ulqin u ndodhën para sulmeve të ushtrisë malazeze dhe nga lindja nga sulmet e ushtrisë osmane, e cila u dërguan nga sultani për të shtypur lidhjen dhe për të dorëzuar Ulqinin tek malazezët. Shqiptarët u tërhoqën dhe u mundën nga forcat e shumta osmane, të udhëhequra nga dervish pasha, të cilat shkatruan lidhjen e Prizrenit në një sër betejash. Gjatë coptimit të parë, shqiptarët humbën zonat veriore të Toplicës, Pazarit të Ri, Nishit, Ulqinit dhe disa territore në jug të Çamërisë. Copëtimi i dytë, konferenca e ambasadorëve në Londër. Kryengritjet armatosura të shqiptarëve të viteve 1910, 1911, 1912 nxitën shtetet ballkanike që të vepronin me shpejtësi në coptimin e trojeve shqiptare. Serbia, Bullgaria, Mali i Zi dhe Greqia lidhen alianca politike dhe ushtarake ndërmjet tyre në tetor të vitit 1912. Ato i shpallën luftë perandorisë osmane, duke shënuar kështu fillimin e luftës së parë ballkanike. Shqiptarët mbajtën një qendrim asnjënas në këtë luftë, por u shqetësuan kur shihnin se shtetet ballkanike sinonin ndarjen e trojeve shqiptare. Përpasoj, shqiptarët mbajtën një kuvend në Vlorë dhe më 28 nëntor të vitit 1912 shpallën pavarësinë e Shqipërisë. Pavarësia nuk u njoh nga disa vende, kurse Serbia, Mali i Zi dhe Greqia vazhduan të mbanin trupat e tyre në territore shqiptare. Gjatë kësaj kohe, u kryen masakra të tmerrshme mbi popullsinë civile shqiptare. Leon Trotski, i dërguar si korrespondent në Ballkan, tregon se si fshatrat e tërë shqiptar i ishin kthyer në grumbull i zjarri. Nga kufiri me Serbin e deri në Shkup, shihje vetëm zjarr e plaçkitje. Më 17 dhjetor 1912, në Londër, u mblodhën fuqitë e mëdha të kohës të cilat diskutuan për fatin e Shqipërisë. Më 29 korik 1913, u mor vendimi që Shqipëria të shpallej principat autonome, sovrane dhe e trashëgueshme nën garancinë e fuqive të mëdha. Dërsa kufin të pas shumë diskutimesh u caktuan për duke lënë jashtë tyre Kosovën dhe Çamërinë, por duke lënë brenda kufive territore që sot janë jashtë kufive shtetëror të Shqipërisë, si për shembull Shënauni. Coptimi i trojeve shqiptare la jashtë kufive më shumë se gjysmën e territoreve të banuara nga shqiptarët historikisht dhe me më shumë se gjysmën e popullsisë shqiptare të asaj kohe. Po ashtu, popullsia çame u spastrua nëpër masa të mëdha, duke lënë në Çamëri vetëm një pjesë të popullsisë çame të besimit ortodoks. Të gjitha fuqit e reja ballkanike, Greqia, Bullgaria, Serbia dhe Mali i Zi reflektonin në atë kohë interesat e fuqive të mëdha, interesa që bëheshin edhe më të prekta në prag të luftës së re botërore që pritej të shpërthente. Vrulli i shteteve të rinj me orientim kryesisht pro-rus ishte ndalur vetëm nga interesat e Austro-Hungarisë dhe më pas të perandorisë gjermane, që nuk ishin dakord me zjerim të mëtejshëm të slavëve në Ballkan. Pikërisht këti objektivi, Austro-Hungarez ja dedikon ekzistencën e ti shteti i ri shqiptar i cili pritej të shpalte pavarësin në vitin 1912. Vendosmëria e Austro-Hungaris dhe e aleatve të saj krijoi kushtet për një pavarësi të mundshme shqiptare. Me hartat e reja ushtarake dhe me pretendimet e tyre historike dhe ekonomike, fuqit balkanike zbarkuan në dhjetor të vitit 1912 në Londër, ku që mbledhur konferenca e ambasadorëve të fuqive të mëdha për të caktimin e kufive të Ballkanit. Më 15 janar 1913, mbi tryezën e Eduard Greit, kryetarit të konferencës, kanë vendosur 5 projekte mbi kufijtë në Ballkan. Dy projekte bazë, ai rus dhe ai austro-hungarez dhe tre ndihmës, projekti shqiptar serbo-malazez dhe projekti grek.
Konferencës së ambasadorëve ju deshën më shumë se 8 muaj diskutime për të vendosur mbi projektet dhe për të bërë rregullimet e nevojshme. Vështirësia qëndronte se projektet bazë qëndronin shumë larg njëri tjetrit dhe kompromisi i ishte mjaft i vështirë. Ambasadori rus paraqiti një hartë të madhe ushtarake në të cilën kufijtë e Shqipërisë përcaktoheshin në një hapësirë midis lumeve mat dhe vjos, duke lënë dalje në det në Shëngjin ose në Durrës serbëve. Shkodra dhe rrethi i saj jepeshin malë të zi. Dibra dhe një pjesë e madhe e Shqipërisë së Jugut përfshirë dhe Pogradecin dhe Ohrin Serbisë, ndërsa Korça, Gjirokastra, Delvina jepeshin Greqisë. Mbi të gjitha, projekti parashikonte që Shqipëria të mos ishte një vend i pavarur, por një provincë autonome nën kujdesin e Turqisë. Projekti Austro-Hungarez ishte krejt i ndryshëm. Ai linte jashtë Shqipërisë vetëm tokat ku i kishin kaluar malit të zi në Kongresin e Berlinit në 1878, po përfshinte brenda kufive shqiptar pjesën më të madhe të Kosovës, Ohrin, Rethinat e Shkupit, Manastirin, Janinën, Çamarin deri në Prevez. Projektet ndihmëse që u shqyrtuan qenë derivate të projekteve bazë. Serbët pretendonin gjithë tokat që mbanin ndërkohë të pushtuara, përfshi edhe Durrësin. Ata argumentonin se në këto vende qenë ngritur kisha të vjetra serbe dhe se banorët musliman të këtyre qenë tush të shqiptarizuar. Mali i Zi pretendonte Shkodrën dhe sqaronte se toka e Bukës rreth saj ishte jetike për ekzistencën e mbietesës së vogël ballkanike. Sipas projektit të tyre, Shqipëria mund të shtrihej nga Vlora deri në Tiranë, duke lënë jashtë Durrësin dhe gjithë vijën bregdetare atje. Projekti grek ishte më i sofistikuar. Veç argumenteve historike, ai ngrinte edhe argumente ekonomike. Sipas planit të tyre, Thesalia, Janina, Çamëria duhet i bashkoheshin Greqisë si toka të qytetërimit të vjetër grek. Por delegacioni shtonte se brenda Greqisë duhet të përfshiheshin edhe Himara e Gjirokastra, pasi logjikisht këto zona ishin të lidhura ekonomikisht me Janinën dhe Korfuzin dhe furnizoheshin prej tyre. Po kështu mund të shërbenin edhe si mburoja të dy zonave të para në rast të një sulmi nga shqiptarët, i njëjti pretendim edhe në Juglindje ku kërkoi Korça si në vijimin logjik të Follorinës. Projekti i fundit ishte ai shqiptar që histe poshtë argumentet e fqinjve. Ideja e tij ishte ndarja e kufive në bazë të kompësive dhe marrja parasysh e faktorëve gjeografik dhe ekonomik. Delegacioni shqiptar hithte poshtë pretendimet se të krishterët e jugut ishin grek dhe shtonte se po të zbatoi varianti rus, Shqipëria mbetej e sunguar dhe pa asnjë burim ekonomik. Shqipëria ishte njohur si shtet i pavarur në 1913, por gjysma e saj kishte mbetur jashtë kufive. Brenda zihente anarkia me plot. Grekët e shkretuan Toskërin me zjarr e me hekur. Serbët shkelën Shqipërinë e Veriut. Malazezët hynë në Shkodër pas një qëndrese heroike të aty qyteti. Traktati i fshetit i Londrës, i nënshkruar në 1915, i premtonte Italisë Vlorën me qarkun e saj dhe një farë protektorati mbi Shqipërinë e Mesme, pasi të menin grekët Shqipërinë e Jugut dhe serbo-malazezët atë të Veriut. Në bazë të këtij traktati, Italia vazhdonte të mbante të pushtuar Vlorën dhe disa krahina të tjera shqiptare, duke përkrahur njëkohësisht një qeveri kukull në Durrës, me anë të së cilës donte të siguronte protektoratin mbi Shqipërinë e Mesme. Në vazhdim të kësaj vije politike, nënshkroi me Greqinë më 1919 marrëveshjen Titoni-Venizelos, e cila ia njihte Greqisë kërkesat mbi Shqipërinë e Jugut, me kusht që edhe Greqia ta njihte sundimin italian mbi pjesën tjetër të Shqipërisë. Këto ishin planet e jashtme mbi Shqipërinë dhe konferenca e paqes që u mblodh në Paris më 1919 kërkonte ta zbërthente problemin shqiptar në mbështetje të këtyre planeve. Për t'i dhënë një zgjidhje kësaj situate, patriotët shqiptar vendosën të organizojnë Kongresin e Lushnjës. Qëllimi i kongresit ishte studimi i situatës së brendshme dhe të jashtme të vendit dhe masat që duhet të merreshin për shpëtimin nga rreziku i copëtimit të Shqipërisë. Duke dalë kundër intrigave të jashtme dhe planeve të copëtimit që bëheshin në konferencën e paqes, Kongresi i Lushnjës nisi të veprojë si i vetëm autoritet i Shqipërisë me fuqi sovrane. Duke qenë se më 1913 ishte vendosur që shteti i ri shqiptar të njihej si protektorat i fuqive të mëdha, në 1920 lindi nevoja e prezencës së Italisë nga Shqipëria nëpërmjet luftës së Vlorës. Tërheqja e Italisë nga Vlora sillte si rjedhim logjik pavarësinë e shtetit shqiptar. Shqiptarët menduan se tragjeditë e tyre të kufijve mbaruan më 1923, kur më së fundi një delegacion ndërkombëtar i kryesuar nga një general italian vendosi Shqipërinë e Jugut gurët që shtrënonin kufin shqiptaro-grek. Generali quhej Tellini dhe ai nuk u kthye kurrë në Itali.
Evran, bandat greke në avërsi të rrugës Kakavi Delvinaj. Arsyeja ishte sepse Janinën dhe Çamërin e donte brenda kufive shqiptar. Por sërish grekët tentuan të sënojnë kufin të Shqipërisë më 1929 dhe atëherë njihen si provokacionet e gushtit, por që në realitet janë një alternativë e pastër aneksimi të territorit shqiptar i cili u mbrojt heroikisht nga qeveria shqiptare e kohës. Kur kishim menduar se bashkë me këtë mori fund dhe aventura e gjatë e kufinve e cila ka sunduar vazhdimisht gjatë këtij shekulli gjithë mosmarrveshjet në këtë anë të Ballkanit, problemi i kufinve na u shpaj sërish në 2009 nga qeveria Berisha e tani sërish nga qeveria Rama. Pra, kemi ndjekur këtë insert të dashur miq, ku shkurtimisht kemi bërë një përshkrim të thuajse 200 vjetëve të fundit, që nga koha kur u krijuan shtetet në Ballkan dhe në Evropë, më së shumti shtetet të cilat në gatishmin ballkanik janë krijuar mbi territorin shqiptar dhe prej asaj kohe fati i shqiptarëve çdo ditë më shumë është ka qenë në risk të madh dhe koha fakti ka treguar që shqiptarët janë sot të ndarë në 5 shtete. Vazhdojmë tash me të ftuarit tan që kemi në studio, kemi Dritanin në linjë, kemi Altinin në linjë telefonike nga Amerika, kemi edhe në linjë telefonike edhe Ilir Iliazin. Atëherë, mi mbrëma dhe njërë dashur miq, nuk e di nëse keni ndjekur insertin, jemi drejt për drejt tani dhe nuk e di, do t'i japim fjallën Altinit me qënë se filluam me Altinin pak më përpara dhe pastaj vazhdojmë edhe së bashku me miqtë e tjerë. Atëherë, Altin, nuk e di nëse më dëgjon, po fjalla është për ju i nderuar, në lidhje me temën dhe me coptimin e troje shqiptare. Si shikoni ju në diaspor këto ngjarje, a bizedoni, a diskutoni aty me shqiptarësh dhe a duhet të dali kjo e vërtet e cila është fshehur dhe jo se nuk dife, nuk dihet nga shtetet evropiane, apo nga ata që po ndryshojnë historinë me dhunë, por çfarë duhet bërë për balë këti fakti, si e gjykoni ju në atë bashkësin tuaj shqiptare në Amerikë? Ne, pak ashtu një historinë shqiptare, e kemi mësuar për mes librave, por edhe kujdonave që ka vetë popullu. A i parë ne për mësuar me pollën dhe më shumë, me faktet dhe me rekordet që përhapen, me librarit edhe të gjithë dokumentacionin e arkivave, po mësuar gjëra të reja. Por fakti që ne jemi në vëndet tuaja, fakti që ne jemi, më thënë, dhe temi 4 apo 5 pjesë të ndara, dhe më thënë, rreth Shqipëris, pra, si që kemi për shumë, Çamërin, Ilirinën, Kosovën, Malinezi, pra, Malsin, dhe Shqipërin, pra, kjo dhe nga to, dhe më thënë, nga tregon ne, që me të vërtet, ne kemi patur probleme, jo vetëm nga në historike, por në veç për të bërje, kemi patur probleme, sidomos nga formimi një ushtrije të konsoliduar, ashtu si kam për të gjithë, të botërore, të ato evropiane apo dhe jashtë Evropës. Nga kalën gjithmonë, do më thënë, në mangësi nga më të ndryshmet, jo vetëm gatim nga ana ushtarake, jo vetëm, do më thënë, të shtypur, por nga ana fetare të përqarë, e kemi parë, do më thënë, një gjithë të tilë dhe këtu në diasporë, ne nuk e shikojmë njëri tjetrin, do më thënë, me atë dasin e fes, apo me dasin e trelave, e tjere tjere. Këtu u kemi ardhë si shqiptar, jemi të gjithë të një trualit, të një vëndi, pavarësi se jemi nga krajina të ndryshme. Po? Kur në shikojmë se qëfar pëndodh, aktualisht, është diçka dhe më thënë, shumisë si duket pesimiste, pesmatojnë disa dhe më thënë të cilët i kanë kaluar 70 vjetë, edhe po thënë, a do të shikojmë do njëherë Shqiprin, ashtu si që ka ije, ashtu që për vërtet ne ndërruam, edhe ka shtumë të tje që kanë ardhur të rinë këtu, në Amerikë apo në vëndë tjera të Evropës apo në botë, që nuk kanë mundur të kthehen përsëri për të kontribuar në vëndën e tyre, duke patë parasysh mangësitë e mëdhaja, dhe më thënë, të shtetë bërjes për politikës shqiptare në përtreva tona. Kjo është diçka dhe më thënë me të vërtet për të diskutuar, për një kohësisht edhe për të sprovuar në të gjitha instancat shtetërore, në Shqipëri apo qoftë në Kosovë. Pra, me që kemi dy shtetet të formuara. Atëherë, për të marrë një mendim më të specializuar në lidhje me situatën se si e shikojnë specialistët tanë brënda Shqipërisë, njerëz që janë të aftë për të gjykuar në këtë drejtim,
Ne kemi ftuar edhe Dritanin, zotin Dritan Goxhaj në këtë emision dhe do të japim fjalën për të diskutuar edhe Dritani në lidhje me të njëjtën pyetje që ju bëm dhe ju. Atëherë Dritan, si mund të na i përkufizoni ju këto ngjarje të këtyre 200 vjetëve të fundit? Si i shikoni ju me syrin tuaj prej analisti? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ngjarjet e 200 viteve të fundit nuk kanë ndryshuar para Shqipëria, është kohë në të njëjtën stad siç ka qenë para 100 viteve, qoftë në ana politike, qoftë në ana ekonomike, edhe për çështjet e territorit, ne vazhdojmë të jemi po në atë stad të para 100 ca viteve, pra që në luftat ballkanike, kur atëherë bënin luftë vendet e Ballkanit në ushtri, tentonin të merrnin territorin në Republikën e Shqipërisë, ndërsa sot ato nuk përdorin më ushtrinë, por përdorin diplomacinë e tyre të kamufluar për të marrë sërish territor të Republikës së Shqipërisë, është rasti për marrjen e territorit të detit jon në jug të Shqipërisë, në marrëveshjen që po bën tash qeveria shqiptare, e cila ka nisur që në 2009 me qeverinë e Sali Berishës 2009, tash qeveria e Edi Ramës. Pra, do tregon që fqinjë tan nuk kanë hequr dorë asnjëherë nga interesat e tyre shoviniste, nga interesat e tyre ekspansioniste në kurriz të popullit shqiptar. Pra ata neve nuk na kanë parë ndonjëherë si fqinj. Ndërkohë që neve në këto 200 vjet, edhe më por ne kemi parë ata gjithnjë si fqinj, dhe asnjëherë nuk kemi parë si të marrin prej territorit të tyre, dhe asnjëherë nuk jemi sulmuar territorit të tyre, por gjithnjë jemi ndodhur në sulmin e tyre dhe jemi munduar të mbrohemi me pasoja shumë të rënda për neve, si në njerëz, si pasoja ekonomike, por edhe pasoja territoriale, për arsye sepse ata nga sulmet e tyre neve kemi humbur shumë territore, dhe më pas kemi humbur edhe territore të cilat edhe vendet e tjera të botës, pra fuqitë e mëdha të asaj kohe të cilat vendosen t'ia japin Shqipërisë, përsëri njerëz brenda Shqipërisë, të shitur për interesat e tyre personale, të shitur për interesat slave dhe greke, ata kanë dhënë territore të cilat duhet të ishin brenda territorit të Shqipërisë, siç e kemi rastin e Shënaunit. Po në fakt, më falë që të ndërpres dhe do të ja përsëri fjallën, por ajo që më intrigon më tepër, është se ju vazhdimisht e theksuat që me vëndin fqinjë Greqinë, por dikur ne para 200 vjetës nuk kemi qenë fqinjë me Greqinë, po kemi qenë njëti popull. Atëre, si ka mundësi që ne vazhdojmë të duam dhe ata vazhdojmë të na sulmojnë dhe të kërkojnë një ndarje dhe zmadhim teritoresh duke na hequr të drejtat si shqiptar, sepse dakord mund të bashkoheshim dhe mund të bashkëjetonim dhe e kërkojmë bashkëjetesën, por ama të jemi me historinë që na kanë bërë e tritan dhe jo të ndryshojmë historinë apo të flasim me gjuhë të cilat janë shpikur së fundmi. Shiko, ne do të kemi pak kujdesun kur themi që edhe pra kemi qenë një popull. Para ne, sepse ne këtu mohojmë totalisht grekët, pra Greqia është një vend i madh. Po. E cila nuk shtrihet vetëm në pjesën kushtetëse shqiptare, pra ajo shtrihet edhe në Kresh, shtrihet edhe në ishujt e tjerë, dhe nuk është thënë që shqiptarët janë shtrirë në ato territore, pra edhe ata kanë ekzistuar. Mirë, e kanë fjalën për shumicën e territorit. Pra, pjesa e territorit në të cilën shtrihet Çamëria, po. Gjithë krajina e Çamërisë, ka qenë shtrirë dhe ata kanë marrë nga kjo krajinë, dhe jo vetëm që kanë marrë, dikur e pranonin, që o kemi një rast interesant për të pranuar të. Në vitin 1928, po. Në lidhjen e kombeve, Kanadaja dhe Afrika Jugut kërkojnë në Komisionin e Arbitrazhit të lidhjes së kombeve, i kërkojnë Greqisë për Shqipërinë për çështjen e shqiptarëve në Çamërinë. Dhe atëherë ministri i jashtëm grek paraqet një dokument Kalkamanos, ishte atëherë dhe thotë që po shqiptarët shtrihen në territoret e Maqedonisë së Veriut deri në Selanik dhe shtrihen deri në Janin dhe në Prevez. Po. Ky është një dokument që ndodhet në arkivat e OKB-s, ndodhet në arkivat e OKB-s në bazë të Komisionit të Arbitrazhit, një dokument të cilit qeveria shqiptare, asnjë kohë, as qeveria e Zogut, as qeveria e Enver-Hoxhës dhe as qeveria e Sotme nuk e kanë përdorur dhe nuk e kanë nxjerr këtë dokument në OKB, në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, jo për të marrë tash nuk e vllah për të marrë territoret, sepse ka një vendim në vitin 1941-42, atëherë aleatët e 10 luftës, pra që bënin luftën, nisën luftën kundër Gjermanisë, Anglia, Franca, Amerika dhe Rusia kanë bërë një marrëveshje thonë që nuk do të njihen ndryshimi kufive. Pra, ne nuk mund ndryshonim kufit edhe sot. Nuk është se do të ndryshojmë ato kufi, pra. Nuk po kërkojmë neve që sot këta të na japin edhe kufirin dhe ne të shkojmë televizi kufiri, pra, nga Kakavia ta çojmë kufirin në Selanik ose ta çojmë në Janin. Po mirë, një sekond, një sekond. Po kërkojmë që këto të... Një sekond.
do se të kërkojmë do ta ndaj tregosh pak më brapa, po ne vërtet nuk kërkojmë ndryshim kufinjsh, po ama pse të mos kemi një vend pa kufinj fare dhe të kemi liri veprimi dhe të folurit si të duam. Kush do të flasë shqip le të flasë, kush do greqisht të flasë le të flasë, o vlla. Atëherë siç kemi një Open Balkan, pse mos ta kemi Open Balkan edhe me territorin e Greqisë dhe të drejtat të jenë të barabarta si në Greqi dhe në Shqipëri të kemi një reciprocitet të njëjtë. Përse duhet që vetëm shqiptarët të plotësojnë kushtet e të tjerë dhe të tjerë mos plotësojnë kushtet tona? Shiko, duhet jemi shumë kujdesu për themi për një Open Balkan në Greqi, për një Open Balkan. Ne nuk duhet vim tyre ëndrave të Open Balkan dhe parashysë ato janë shtetet fuqishme ekonomike, ne jemi të vegjër dhe neve do të ato automatikisht do të shkojmë drejt aneksimit dhe drejt asimilimit. Pra, nuk ka demokraci. Nuk ka demokraci. Normalisht nuk ka demokraci. Në Ballkan nuk ka demokraci. Në Ballkan ka vetëm autokraci. Ka pasur dhe ka autokraci në gjithë Ballkanin. Nuk ka demokraci. Pra nuk po flasim për demokracinë. Për hapjen e kufive, ata thonë që kufit janë të hapur sepse ne po shkojmë drejt Evropës, në momentin që jemi në Evropë kufit do të hapen. Por ama ata nuk njohin të drejtat e popullsisë çame. Pra ne këtë kërkojmë. Të njihet të drejta e pronës, të njihet të drejta e jetesës atje. Pra këto kërkojmë, të njihet të drejta dhe në rast se të njihet të drejta dhe çamat mund të kthehen në trevat e tyre në çamri. Atëre këto troje do të popullohen shumë shpejt me shqiptar, ashtu siç kanë qenë dikur. Po këto troje janë ende me shqiptar. Shqiptar ka aty, po janë të dhunuar të mos flasin shqip akoma. Ka, po janë të pakët. Ka shqiptar janë të pakët. Pjesa më e madhe çambe janë për zënë. Le të themi drejt se nuk kanë atë sasi. Pra pjesa më e madhe çambe janë për zënë. Janë mbetur vetëm ata çam, të cilët pranuan të ndronin fen nga musliman ortodoks. Ata kanë mbetur. Po. Prandaj ne edhe këto kërkojmë pra që të njihen të drejtat e çamërisë, të njihen të drejtat e çamëve, të njihen të drejtat e shqiptarëve, edhe arvanita se që jetojnë atje, se arvanita si janë të shtrirë edhe më gjërë se sa selaniku, janë të shtrirë edhe më gjërë se sa janina, pra arvanita si të njihen si minoritet në Greqi, në rrasë arvanisa do të njihen si minoritet në Greqi, atyre shqiptarët do të bënin minoritetin më të madhë në Greqi, janë shtet formues. Në një hapësirë toksore. Janë shtet formues. Automatikisht do kalonin në shtet formues. Ashtu siç kemi qenë shtet formues të Greqisë kur është formuar Greqia shtet. Sepse edhe grekët e bënë historinë e tyre që në votimin e parë në parlamentin grek fitoi shtet grek me gjuhë shqipe. Pastaj u detyruan të bënin një votim tjetër, sepse nuk shkonte shtet grek me gjuhë shqipe dhe më shtet grek me gjuhë greke. Pra tregon që shqiptarët kanë qenë shtet formues dhe këtë tregon edhe historia e tyre për arsye se nga 9 nga 12 heroj kombëtar që kanë ata, 9 janë arvanitas, janë shqiptar. Po edhe 10 i çast shqiptarësh dhe ai, sepse nuk ka patur kombësi tjetër, askush nuk luftonte për të siguruar vendin e të tjerëve, çdo kush derë të gjak për vendin e vet. Mirë, në linjë kemi edhe Ilir Iliazin, nuk e di nëse regjia mund të na lidhi. Mirëmbrëma Ilir. Mirëmbrëma, si dëgjohem? Po dëgjohesh shumë mirë. Desha të bëja një sugjerim se më duket po dalim çik nga konteksti. Po. Kuptimin që në mision para shumë e bëm për arsyen e vetme, për precedenti që po na ndodh me copimin e trave. Do me thënë po bëhet një mbidhe ndosje e marveshës Firenzës. Duke ditur që kufin e Shqipërisi i garantojnë fuqit e mëdha. Tani, për të shpjeguar paga shumë në mënyrë koncize, që ndodh kjo edhe për shqiptarët në që nga duhet në vjetë, por duhet kemi parasysh ndërtimin e shtetit grekë. Bie që shteti grek, në thonjëza shteti grek, u ndërtua nga gjaku shqiptar, nga Arvanitas. Por në 1820, kur u fuqizuan klanet greke dhe klanet evropiane, si që tjenë rrymat franceze, angleze edhe gjermane me antë Gisburgve të Bavaris, filluan klanet shqiptar të ngele në hje bile dhe të eliminojë klani Arvanitas. Si që Andruçiko, si që Kolokotroni, që i futën në përburgje, i vranë, e tjera tjera. Në ndërtimin e shtetit grek, këto dinastitë evropiane krijuan një histori të stisur, sepse ne kemi vuajtur dhe kemi humbur territore pikërisht në historitë e stisura të gënjeshtëta në kuriz të historisë son kombëtare, Pelazgo Ilire. Në historia e stisur e para që u bërë strategi kombëtare që Greqia ndjekë dhe sot, ka qenë që perandoria e Bizantit, që gjithë vota njëfë si perandori romake të lindjes, u stisë dhe
u injektua në opinionin e përëndshëm, edhe në, në politikë si imperatori greke, që është një gënjeshtër e madhe. Kjo tani, Darda e ka bishtim bra, pa u bëme qëllimin që të gjithë shtetet ishën për, ose kombet, ose popujt ishën përshir në perandorin e Bizantit, ti mereshin teritoret. Dhe dhjetë që në perandorin Bizantit, gatishmën një lirik, e kishën shqiptar, djagu shqiptar. Dhe, sepse grekët nuk kanë sunuar kur kundër slavëve që kanë spritur. Dhe slavët kemi diskutuar që janë populli madhë. Dhe pikërisht, kjo teori ka ardhë nga Franca me anë të Jani Koletit, që ka qenë kryetari partisë franceze parlamentin e atërshëm grek, sepse kanë qenë tre parti, kanë qenë partia e dinastisë Kligsburgve, që përfajsoj nga mbreti i dhe njëzit e mbretit Greqisë, ka qenë partia franceze që ka qenë shumë e fort, ka qenë dhe partia që shprete interesat e Anglisë. Dhe e bukra është sepse të gjitha ta lider që kanë qenë në krye të qeverisë greke, kur është zgjeruar Greqia në kuris të teritoreve shqiptare, kanë qenë përfaqësues të partisë franceze. Do me thënë, që nga Koleti, që nga Venizelosi, ka qenë pikërisht Venizelosi, edhe Zerva në Francë, vajtë edhe ashtë kitë dhe vdicë, gjithashtu Venizelosi, duhet të theksoj që ne keqa nga ka ardhë nga Franca, nga Evropa, po nga Franca në vetë. Dhe këtë loj që po behet sot me kufiri, është pikërisht Franca me Macronin, për kuptohet për pasurit e mëdha që gjendën në jo. Tani ata e kam bërë tradit pune këtë që stisin historira mbi kurizin e historisë son, pasifikojnë sepse e din që kufit ndryshojnë dhe mund të shtynë vetë në antë të drejtës historikë. Dhe deri tani ata e kanë arritur. Dhe pikërisht ata, do më thënë, atë skem që kanë ndjekur para 200 vjetësh, ata po e ndjekin e sot, ne shikojmë që apo bëhet në jugë. Ata po stisin një histori të gënjeshtër me kocka shqiptarësh, me bashki minoritare që kanë mbledhur fshatra shqiptare, fshatra vleqë dhe njëtën si bashki minoritare, po formojnë një zonë nga Korça deri në Vlorë, pikërisht ajo vorë e piri i famshëm, që e ka artikuluar i pari Jani Koletic, që ka qenë vllah një doktor në oborin e Ali Pashës. Dhe kjo është e qështë, do me thënë a i njifte shqiptarë të qumbje, Koletë. Dhe pikërisht ata po vazhdojnë. Dhe tani po shkojnë të nashtynë kufirin detarë. Pas kufirin detarë, fillon kufirin toksorë. Sepse ne kemi foto, kemi edhe dokumenta, që ata në kanë shtyrë, kanë shvendosur piramidat e ndërmjetëne. Dhe shteti jonë nuk bënd asë gjë. Kjo është katastrofa, dhe i kemi me foto pikërisht Leonida Papas, e parësysh funksionari lartë i Omonjas, përfaqësues i organizatës famkeqe të Sepasianosit, Zveva. Pikërisht ky njeri është me foto duke transportuar një piramid të vogël të ndërmjetme në zonën e Theologos. Bile mund të themi edhe me fraksion. Piramida 29A, fraksion 3. Dhe ka vite kjo, dhe shteti jo nuk reagon. Do me thënë, ne në ashtë shqitur gjithmonë tradhtia për pafësi. Do me thënë, këto lënje teritori, ose pavore që i bëhen palës greke, centimetra, po në vinë kilometra. Për shëmbull, në hapsirën detare të kufirit të detit, pas 97-ës, patrullat greke ka filluar me armë peshkareca tona në ujra tonë. Dhe duke mos marrë asnjë mas shteti shqiptar, si në planin diplomatik, si në planin ushtara, ose polisor me rojët e kufirit, në mështetjet peshkatarve tanë, e kanë lënë, dhe duke lënë ashtu, të regonë që ti nuk e interes, nuk është e jotja, nuk bën përpjekje për diçka që është e jotja. Dhe këshu ke formuar një zonë gri. Nga momenti që ti ke formuar një zonë gri, atyre u jetë të drejtën të kërkojnë zonë gri të afusin
brenda teritorit të vetë. Dhe kjo nuk bëhet në pavësia. Kjo bëhet, kuptohen janë sa marveshje të fsheta, që unë e kam thënë, janë që në kohën që ka armë një qëtaci, që ka takuar Amizalin, po flasë për kohën e demokracisë, dhe vazhdojnë, është bërë strategia, është bërë plani, i sakt, dhe ata po vazhdojnë, centimetër, një lëshim tu, një lëshim atje, dhe në fund, në qovë se ne, do futejmë në Bashkimin Evropian, kur në base do mbjetoj, po mbjetoj Bashkimin Evropian, se unë ne shikoj që edhe mund mos mbjetoj, atere, ata do arin, do kërkojnë autonomin e jugë, do më thëmë, do kërkojnë marveshjën e Korfuzit, që është poshtë dhe nga vetë me taksaj marveshje e Korfuzit, dhe një pjesë të marveshjes Korfuzit ata e kanë arritur, sepse një pikë e marveshjes Korfuzit ka qenë autonomia e pushtetit lokal, dhe ata kanë krijuar dy bashki në jugë, inexistente, kanë marrë fshatra, kanë bërë qytetë, dhe kanë formuar dhe policin bashkijake, e kanë kërkuar ata policin e autoritetit vendor, dhe nesër ty do të kërkojnë autonomi komplet, sepse ata po përgatisin edhe tesusin e famshëm, për kërkojnë afërsisht 400.000 në jug, dhe po do marrin me i marveshje gjoja gjendelmenës 250.000 të pranuar, dhe para dytit është Miçotaqi, me që se Greqia doli nga kriza, Miçotaqi deklaroj që ne do reaktivitojmë pensionet 300-350 euro në vorjë birë. Do me thënë, ata janë futur në gjitha drejtime, ju vetë jetoni në jugë dhe shqipojët që bëhe, në punët shtetërore duhet pa tjetër kesh akses e Greqia që punosh, në punë private sepse në jugë janë futur vetëm biznesmen nga Greqia, do me thënë, biznesmen shqiptar nuk janë futur në jugë nga Tirana, nga Durrësi, nga Fieri, sepse janë zanë, janë darë tonat e kruenësës të prisë shqiptarëve, dhe këto ne po i shikojmë gjitha ditës, nuk është në i qëti, unë nuk e shikoj qëti të mbi vendosje, dhe kjo ka një emër, kjo politikë të 30-veçare dhe emri ta nishëm i ka kaluar çdo rekord është Edi Rama. Edi Rama, po i të Mirë, për këtë do të pyesim edhe njëherë Dritanin, do na duhet të kthehemi edhe njëherë me Dritanin për problemin apo për fenomenin që ndodh me politikanët shqiptarë, sidomos të 30 vjetë e fundit, kur kemi një klasë politike jo të përgjegjshme për sa i përket fatit të kombit, mos ndoshta është e rastësishme apo është ndonjë plan i organizuar? Si e shikon me këndvështrimin tënd Dritan? Në rast se do të themesh e papërgjeshme, atëherë them edhe një gjë që ta nuk janë të vetëdijshëm për atë që bëjnë. Pra, sepse i papërgjeshëm është i pavetëdijshëm për atë që bëjnë. Kurse këta çdo gjë bëjnë me vetëdi, pra ne nuk kemi një klasë të papërgjeshme. Pra, janë ordiner, janë njerëz të urdhëruar për të bërë atë që bëjnë. Janë njerëz të shitur, të vlera të shitur, thjesht për një interes të vogël financiar, personal të tyre, për të bërë çdo gjë në dëm të Shqipërisë. Në oshta në fillim e ka nisur pa dhe dje, por ama më mrapa jo, sepse në rase dje për sërit një gabim, disa herë dhe më dhe që nuk e bën më atë pa dhe dje, e bën me dhe dje të pjo, dhe e bën për nguluar atë gabimin e parë. Kryon precedente, kryon dosje dhe qëndroni varur. Normal, kemi një klasë politike në këto 30 vjetë totalisht të shqitur, kemi një klasë politike e cila nuk mendon as pak për fatin e Shqipërisë ose Shqiparve, ata mendojnë për fatin e një Shqipërie të vogël si principat, pra për ta Shqipëria e gjithon vetëm në Tiranë, aty ku ata janë, kurse qytetet e tjera, se që janë qytetet e jugut, Gjirokastra, Saranda, Përmeti, Tepelena, Kryqyra, gjitha të qytetet e tjera, Korça, ata i kanë, ndoshta e gjithonjë për ta vetëm në momente që ata një fundjavë, shkojnë për të një drejk ose një darëk atje, e gjithonjë kur kanë për të bërë fushatën elektorale, po gjatë pjesës tjetër, ata i njofin to si teritore jashtë Shqipërisë, pra Shqipëria për ta gjithon vetëm në Tiranë, nuk i gjithon asun tjetër. Pra janë njërës edhe të cunguar nga ana e historisë, janë njërës të cunguar edhe nga ana e dashurisë, janë totalisht të shqitur, pra në këtë të regje kemi mbritur. Faj, normalisht që në përket neve, nuk e përket atyre. Faj në përket neve që i kemi zgjedhur, faj në përket neve që i shkojmë mbrapa, faj në përket neve që i duhet trokasim, edhe që rrimi dëgjojmë. Pra duhet, në rrasë do flasim, do akusojmë ata, do të akusojmë edhe vetëm, sepse nuk mund të rritet për 30 vjetë, një popull nuk mund të gënjesh 30 vjetë, mund të gënjesh 1 vjet, 2 vjetë, 3 vjetë, 4 vjetë, po jo 30 vjetë, në 30 vjetë dëgjojmë të njëtë gënjeshtra, 30 vjetë shojmë të njëtë njërës, që në thonë pot njëtë gjëra,
Atëherë neve na pëlqen kjo gënjeshtra dhe thotë alish faji është Lioni, nuk është më i tyre. Po, por faktikisht një pjesë e popullit është bërë urë me çdo politikë që ka ardhur këtu. Një pjesë e njerëzve vrapojnë pas partive të ndryshme për të marrë përfitimet. Po prandaj po them faji është Lioni se njerëzit janë njerëzit, pra, njerëzit janë dhënë asaj materiales dhe kanë nisur dorë, pra nuk e shohin të ardhmen. Janë bërë totalisht egoist, pra nuk shohin të ardhmen në fillimin e tyre, po shohin atë çfarë do marr unë atë që ja unë që jam sot, çfarë do përfitoj unë sot. Për pasur një rrogë sot, për të ndër bukë sot ose nesër. Po, nuk mendojnë që fëmia im, fëmia ti, fëmia ju, Ahmetit, në rast se do të vazhdoj këtë regjim, në rast se do vazhdoj kjo sjellje e tyre, në këtë mënyrë fëmit pa nesër do të përfundojnë argat në vendin e tyre të grekëve dhe të serbëve, të cilët do të vinë dhe do të vendosen. Tashmë që do të japim edhe pasaportat, kemi vendosur të japim edhe pasaportat, pra, mos të japim me presidentin e Republikës. Pra, të heqim dorën nga kjo drejtë pushtetuese që ka shteti shqiptar, bëdhën e pasaportës dhe po ja japim një privati, tash do t'i mbushim të gjitha ato garazhet shqiptare të gjithë jugun e Shqipërisë me grek dhe me serb. Dhe do vi ajo që tha edhe Iliri pak më parë që do kur të bëjnë censin e ri do të shtohet numri i grekëve në Shqipëri, pra do jenë 250.000, ndoshta ata do jetojnë fare këtu, po ama do jenë të shënuar sepse kanë marrë pasaportat që ka vendosur ty japi rilindja nëpërmjet një tender. Po, në fakt, gjuha greke do bëhet gjuhë zyrtare, siç po bëhet, siç do bëhet edhe gjuha maqedonare, e siç do bëhen shumë gjuhë të tjera këtu. Do të kemi një parasysh. Në momentin që shtohet numri i popullsisë, pra qoftë edhe artificialisht nëpërmjet dhënies së pasaportave, atëherë do vinë në një moment të caktuar që do të vinë në atë pozicion siç është Kosova sot. Kosova sot i ka 200, i ka pasur para luftës 200.000 serb. Tashi nuk i ka 200.000 serb. I ka shumë më pak, por ata llogaritën përsëri 200.000. Atëherë ata e kanë bërë, quajnë Kosovën shtet multietnik, e kanë bërë të flasin shqip dhe serbisht. Ndërkohë që në Serbi pasivizojnë adresat e shqiptarëve. Po, dhe kanë krijuar në Kosovë, ata ju kanë dhënë drejtin që të krijojnë edhe një fund, pra, përveç forcës politike ju kanë dhënë vende të caktuara në parlamentin e Kosovës. Pra, ata kanë 20 vende, 10 i marrin nëpërmjet votimit, ose 10 i marrin direkt pa votim. Po pra, kjo që pasoi e paketës aktisari apo jo? Dakor. Po pra, po, po këtë gjë duan të bëjnë edhe grekët, edhe bullgarët, edhe maqedonët, edhe serbët në Shqipëri, pa të rrisin artificialisht minoritetet e tyre, dhe në një moment caktuar nesër ata kusërojnë Shqipërinë si shtet multietnik, dhe ky shtet multietnik duhet të japë këtyre hapësira edhe politike, edhe këta pasaj, pavarësisht se sot i kanë të gjithë njerëzit e tyre në parlament, por nesër ata do futen si grek, si bullgar, si maqedon. Kemi një bashkim faktesh këtu. Dritan, kemi një bashkim faktesh që shumë e rëndësishme ta përmendim, që na del përsëri Evropa që mbështet Serbinë me kërkesat e saj dhe Shqipërinë e lë jashtë këtë dere. Kemi këtë Evropë që mbështet Greqinë me fonde pa fund dhe me të drejta pa fund në shtetin shqiptar dhe në shtetin grek asnjë lloj reciprociteti. Kemi këtë Evropë që nxit dhe mbështet Bullgarinë për të drejtat e minoritetit bullgar dhe asnjë gjë për Shqipërinë në asnjë prej vendeve të Evropës. A janë këto faktorë të rastësishëm, ku edhe paketa aktisari vjen po prej evropianëve dhe na shkatronë si shqiptarë? Duhet kemi një gjë parasysh. Çështja e politikës jashtme në Evropë është çështja e lobimit. Pra ne shqiptarët lobimin nuk e kemi pasur dhe nuk e kemi. Ne kemi të dobët. Grekët, serbët, bullgarët, maqedonët kanë një lobim të fuqishëm dhe shteti i tyre sponsorizon këto lobime në politikën e jashtme dhe sponsorizon këto lobime në politikën evropiane. Dhe normalisht që neve na duket se Evropa është në fakt duke i përkrahur të gjitha interesat e tyre dhe jo tonat. Por ama ne në rast se do vazhdojmë të themi që fajin e ka ai, fajin e ka ty, ata po bëjnë politikën e tyre. Pra politika e tyre është një politikë shovinistë e pasioniste. Po mirë. Ne nuk po bëjmë politikën tonë, kjo është problemi. Po kush do ta bëjë? Ne thamë që nuk kemi një klasë. Politikën e tyre. Po ne thamë që s'kemi një klasë politike të saktë të aftë për të mbrojtur interesat kombëtare. Çfarë do të bëjnë shqiptarët? Atëherë, jo vetëm klasa politike, sepse klasa politike del nga gjiri shqiptarëve, pra neve si popull, aktualisht kemi 30 vjet dhe nuk po nxjerrim dot, nuk pranojmë, jo nuk nxjerrim dot, sepse ka, por nuk pranojmë të nxjerrim figura të reja politike. Po vazhdojmë me figura të vjetra, të lara dhe të shkara nëpër lavatriçet e Evropës, dhe nëpër lavatriçet e Greqisë dhe të Serbisë. Pra kemi hequr dorë ne si shqiptar për të luftuar për veten tonë. Po pra. Dhe këtu është gjithë problemi. Pra problemi unë e shoh se ne nuk e shoh problemin te Evropa, te Serbia, te Serbia dhe Greqia na ka konsideruar gjithë neve si armiq dhe edhe ne jemi konsideruar si armiq. Ata po vazhdojnë politikën e tyre. Ne duhet të ngrejmë politikën tonë. Pra ne duhet të ngrejmë të forcë, ne duhet të ngrejmë këtë vullnet te shqiptarët. Që të heqim dorë ato dhe të nxjerrim një klasë të re, nxjerrim njerëz të ri.
Ka në Shqipëri njerëz sa të duar, sa të duar të ditur. Është sakt. Atëherë patriot. Pra faji, unë prandaj se vazhdoj të mbetem tash tashin që faji është joni. Nuk duhet ta kërkojmë fajin diku tjetër. Në fakt edhe njerëzit të ne shqiptarët do pranojmë që faji është joni, aty fillon korrigjimi pra. Shiko, është pranon gabimin, mund të korrigjohesh. Është e vërtet dritan sepse po të shikosh në Gjirokastër po marr qytetin tim. Një pjesë e njerëzve ven pas rrymës greke, janë greqizuar në total dhe thonë jemi minoritet grek, pa qënë kur greke, pa qënë kur azi tjetë përvesë shqiptar. Ndoshta, ashtu i kanë interesat dhe ashtu vazhdojnë. Në fakt, është shteti shqiptar që i ka varfëruar këta shqiptar dhe i kanë detyruar të shtrinë dorën të një shtet tjetër, qoftë Greqia këtu në Gjirokastër, apo qoftë Bulgaria në ande nga zonat lindore të Shqipërisë në Presp e në Ohër apo qoftë edhe në vende të tjera në zona të tjera të Shqipërisë ku shqiptarët janë shtrinë dorën për një pension, kujdo qoftë që ja afron këtë pension. Atëherë si mund ta përkufizojmë këtë? A është një veprim i organizuar ashtu siç tha ju që këto qeveri janë të papërgjeshme për atë detyrë që kanë marrë përsipër dhe jo vetëm që nuk mbrojnë interesat e shqiptarëve, por përkundrazi i dobësojnë dhe i sulmojnë shqiptarët duke i dëbuar, duke i lënë të varfër, duke i shkatruar punët, duke i dëbuar nga punët e tyre, duke i nxjerr 500 pengesa për të zhvilluar dhe për të bërë shqiptar një organizim dhe një biznes siç bëjnë edhe qytetarët e shteteve fqinj. Dhe duke i dëbuar jashtë shtetit dhe duke i lënë të shtrinë dorën tek fqinjët, duke favorizuar edhe këto interesa, domthonë të këtyre qytetarëve, duke i bërë domthonë shembull që ja filani u bë mik me grekët edhe hajtë t'i fërkojmë kokën filanit sepse bravo i qoftë. Po shikoni çfarë bëhet. Kemi profesor, pedagog këtu në Gjirokastër, njerëz intelektual që janë bërë kokë 21 që themi ne pas interesit grek më valla. Paktën siç po flasim, flas për këtu në Gjirokastër. Po kshu është edhe në qytete të tjera të Shqipërisë. Edhe Korça besoj se s'është ndryshe. Po edhe siç thatë ju Ohri apo zona të tjera kanë filluar të krekosen se janë bullgar gjasme dhe harrojnë që çfarë ka shqiptaria dhe çfarë përfaqësojnë duke qenë shqiptar dhe çfarë lën pas dore, pas shpine dhe çfarë tradhtojnë, çfarë marrin si shkëmbim. Në fund fundit jeta nuk është e prijetshme, ha? Shpirtin merë me vete, pasurisë merë do të me vete. Kështu që nuk i kuptojnë njerëz të shkencës se çfarë janë duke shkatruar me dorën e tyre dhe kjo është e skalitur, është e nuk është krejt rastësore siç thatë juve. Mirë, do kalojmë edhe tek Altini tani. Altin, edhe një herë fjala është për ju i nderuar në lidhje me problematikat e politikës shqiptare dhe përfaqësimi popullor ndaj këtyre problematikave apo shqiptarët për balë këtyre fenomene me politikën shqiptare që ndodhin. Si i shikoni ju andej nga diaspora? Çfarë thot dhe mendon diaspora për gjithë këto probleme? Më lërë të them diçka të dobëkryrë, pa që e shfarë Britani, pra. Po. Një dhe se si ne përbëjnë, në mësën, PR-in jashtë, për shembull, me shtetet e Evropës, apo në shtetet botërore në përbot. Ne po bëjmë një lojë, të paktën kjo politikë, deri tash e ka vërtetuar mënyrën e operacionit. Po më thonë, po bëhet një mbrojtje gjithmonë në tërheqje. Pra po kurrën kufin, të detajet, të kështorë kuptohet qëllimi atyre që ne kemi si oponent, shëgullor, vazhdo të jeti njëjtë, për të marë për glabruar. On bje dhe akor me të shpallë dritane, tha, po një kosisht, dhe të themi këta, si është e mundu, do më thonë, dhe të patë parashysh që kemi politikan, karriere, me mbi 4, 5, 6, apo 7 mandate. Dhe më thënë, më shumë kanë ndenjur në parlament. Janë bërë të përjetëshëm. Se sa kanë një, dhe të një eksperiencë profesionale, në punë që e da kanë bërë, pra, në profesion e tyre. Po, pra. Po, nga në tjere, më sarojnë të janë ta politikan të cilët, sot e kësaj dite, kanë kushe djeti sa e sa prona, afrë ku firit me Greqin. Mere e ti, nga palasa, dilti në Butrint, dilti në Sarant, dilti në Himar, ku të duash. Po të njëtët politikanë, dhe më thënë, nuk ka unë në hapitëm. A për bënë ta një përgatitje, dhe më për ta kaluar në një tjetër shkallë? Duket sikur politika është kthyer në biznes, është kthyer në biznes politika dhe ata shikojnë vetëm anën e përfitimit dhe nuk shikojnë se çfarë janë duke shkatruar këtij populli. Interesi, domethënë, edhe sidomos përfitimi, politikës i ta
shqiptare, po dhe qytetarët shqiptarë, do të them pa dreza, si themi. I ka verbuar një përfitim i çfarë do llojshëm. Si që të bëhet më thëmë pjesë e Evropës, si që të ketë më shumë, si që të siguroj familjen edhe pronat që ka. Është bërë një batërdi e madhe me pronat në Shqipëri. Imagino, ne këtu në diaspor kemi ka shumë pronar tokash. Ta imagino të shumë, ata asë nuk kam patë mundësi t'i marim, edhe më pasaj t'i shesin apo të ndërtojnë bito. Sot e kësa ditë, diaspora shikon Shqipërinë, në më thënë, në një situatë, jo vetëm të rrezikshme, por të nderë edhe është gjatë gjithë kohës, duke bërë spiralen vertikale, duke shkuar poshtë. Unë kam thënë dhe më parë, unë faktikisht kjo temë sot, duhet të vazhdoj për disa kohë, në më thënë, që ti ngulitet njerëzve në mendje, edhe duhet të ishte bërë dhe më para, po të faktën ju e po e bëni një diçka të tillë. Po e sillni vëmendjen e popullit që dëgjoni. Nuk është fajin të kjo personali shqytetarë, por shikojmë të politika. Të të nga kanë lënë, e për nga kanë thellë, këtu kemi. Gjithçka që është bërë, nuk nga kanë bërë të nërë. Por, kuptohet, është një politikë që ka vetëm një ka. Si sot i madhi, ashtë të bërë dhe i vogli. Pra, një loj politike të më tënë unike, në të cilën ka vetëm fjala e njeri, si likurë, fjala njëri të më thëmë në dhe nuk pyllet, nuk diskutohet, por vetëm zbatohet a i urdër. Ne me të vërtet dhim në një diktaturë. Por të partën, përse të më thëmë në dhëmë ka që me flatra ne, me thonjë sa, ne shqiptarë për të shkatruar një vënd, për të vjerë dhe shkatruar dhe më thëmë pranën populore, pranë dhe më thëmë që undërtua dhe më thëmë me taksa pagusit, apo me parat tona, të shkatruar dhe më thëmë të gjithë teknologjinë shtarake, fabrikat, uzinat. Edhe kjo, për të knaqë të më thënë të tjerë që ishen jashtë kufive ta, për të adosuar ekonominë, për të adosuar të më thënë forcën dhe ushtrimin ushtarak të më thënë mbrojtje që ka Shqipëria. Tani, ne nuk në kam betur asgjë tjetër përveç, kuptohet, ne kemi marrë kushtetit 500 miliona euro dollar borxhe. Kështu që kur dikush të vjen të blen në një kohë të saktuar borxhin, atë je i sigurt tek ai detyrimisht. Dhe borxhe që merren për t'u vjedhur, ë, se nuk merren për t'u hedhur në ekonominë shqiptare, po merren për t'u vjedhur dhe për të kaluar në xhepa të veçantë ose për t'u kthyer donatorëve në formë tjetër. Kush e pa, domethënë zhvillimin e këtyre milionave miliardave dollarë? Kush e pa? Askush. Ku derë gjithë kjo para? Askush. Ne kemi domethënë politikan me llogari bankare jashtë Shqipërisë. Po shqiptari. Bujqësia e shkatruar, industria e shkatruar, në Shqipëri arsimi cop, gjitha drejtimet, shëndetësia po, që është skëter fare, janë gjitha drejtimet. Në që se themi që politika, më falë, po, në që se themi që politika e ka fajn, janë ka politikan, atë duhet zbrazur gjitha e parlament, gjitha e sa politike, duhet të gjithet dhe të dhjen të rinj. Po, pikërisht. Nuk mund të arrish dhe të fa një lidh marshal në Shqipëri. Të nuk mund të arrisht të më thëmë me një presion shumë të madhë, qoftë nga Amerika, apo qoftë nga një tjetër shtetë mikë i Shqipërisë. Është pa mundur se të jetë tentakula e grekëve, tentakula e serbëve, rusëve. Ne kemi këtu. Bile se kanë bërë akoma dhe më tepër, e kanë tjerë akoma dhe më tepër problemin, si do mund s'ku vjen puna tek narkotrafiku. Po që Shqipërinë ja kanë tajer këmbët, Shqipërisë e kanë lënë edhe pa krata shi. Shqiptarët u kanë ngelë vetëm goja dhe sy. Dhe në të diaspor në jemi shumë, si temi, të pesbatuar nga e vetëmi ajo që ne shikojmë lajme dhe nga vjen keq. Edhe nga njëherë në, dhe themi, medje sociale, në shkuajnë. Po populli që është i mlefosur, me të vërtet, qanë e delë, më tëmë, gjakosët në basë qësën në protest, apo diku tjetër, dhe kur vjen fundi për shpik fejet edhe lëpim plakët e veta. Dhe kjo është për të ardhur keq, sepse nuk unë bën 5, 6, 10, 1.000 shqiptarë së bashku për ta kërkuar të drejtë, dhe për ta ullur, të detyruar dhe më thëmë vetë qeverinë të janë tërheqen, por të mos të rejoj, pjesën tjerë të politikës, që është në opozim, për ta marrë për të vazhdojë, po për një zinxhir, është një zinxhir që vazhdojnë,
por që do të mbahet loja, sepse ka një dakordsi aty në Spanjë Bretani. Mos e janë disa dakordsi marrëveshje të mëparshme. Që do të vazhdojnë edhe pse jemi në këtë situatë. Edhe sikur të vijë dikush tjetër, po nga kjo klasë politike, do të vazhdojë cikli, do të vazhdojë shkatërimi, do të vazhdojë shitja. Dhe e gjithmonë shqiptarët do të vazhdojnë të ikin. Pas që imaginoni, ne kemi ka shumë shqiptarë që presin në Shqipëri të ikin. Edhe sa të tjerë duhet të ikin nga Shqipëria. Të gjithë shqiptarët kanë bërë kërkesë për lotari amerikane në fakt, janë 1 milion kërkesa aty në ambasadën amerikane që kërkojnë të ikin në Amerikë. Do të thonë, po të jepen këto 1 milion viza, Shqipëria zbrazet për 24 orë. Kështu i bie. Vetëm sot, artikulli thoshte, 700 shqiptar kaluan me anije, apo me skafe, do më thënë, në Angli, brenda 24 orëve. Katastrofë. 700 shqiptar, sa e bëtë të botë kjo? Katastrofë është. Është katastrofë shumë e madhe. Shkujnë të shqiptar, ku po shkujnë të shqiptar, vazhdimisht që po shkujnë në Angli, dhe kuptohet që Anglia ka pjesën e saj të fajit për saj përket shkatërimit dhe turpimit të Shqipërisë. Të kur në një nuk kanë kërkuar falje, apo të rregullojnë kanalin historisë. Është për të ardhur keq vërtet. Ne me vërtet duhet të organizohemi. Ky është një diaspora si bashkë populli që ka mbetur në Shqipëri. Kjo është thëmëra e kirit organizimi i shqiptarëve çalon çik në këtë drejtim. Mirë, do t'i kthemi edhe një herë Ilirit me një pyetje. Ilir, shikojmë që shumë shqiptarë janë të predispozuar ndaj pensioneve. Çfarë humbasin shqiptarët në këmbim të marrjes së këtij pensioni provizor, se edhe ai që ta jep pensionin, sta jep rrjedhësisht, ta jep sa mbaron hallin dhe pastaj thot hajt më, e mbarova punë me ty. Çfarë humbasin shqiptarët? Po, skema është bërë qartë, që shteti shqiptar dhe biznesi dhe biznesi i huaj dhe investojnë në zonat e influencës jo greke. Në zonat e influencës greke, që fillon që nga Tepelena, Korça, Starta, mos këtë investime, asë në shtetit shqiptar, asë nga investitor të punë. Dhe kjo do të thotë që atje çdo gjë nga ana politike ta kemë grekët në funksion e shtetërore dhe biznesi privat përfaqësohet vetëm nga kompanitë greke. Do me thënë, ata të kanë marrë dhe pushtetin politik dhe pushtetin ekonomik. Dhe kjo nxit ikjen nga jugu, emigrimin brenda teritorit shqiptar dhe jashtë teritorit shqiptar në Greqi ose në vendet e Evropës. Tani, çfarë humbet? E para që humbet është komësia. Do me thënë, e dim, sepse në jugu i gjim, e shumë njerës nga Fukaralleku e kanë pranuar atë pension. Po në momenti që pranohet ai pension, bëhet një deklarat, sepse greku nuk ta e pensionin ashtu, bëhet një deklarat dhe futesh në listat minoritare, si grek. Do me thënë, ti shton nga Fukaralleku për atë pension, për të rjetuar, shton në mënyrë falso numrat e minoritarëve. Dhe këshu elementi shqiptar përveç ikjes bije në mënyrë drastike. Dhe nga momenti që ti shet komësin tënde për një pension, nuk mund të kthehesh dot më pas. Tani, kemi pas raste revoltash, kemi pas rastin e Odiseës në Sopiku, që ata e kanë futur fshatin Sopik, e kanë futur brenda zonës minoritetit, bile kanë shumë futur dhe fshatin e time me, pandalemonin brenda zonës minoritetit. To. Po. Dhe ai për shumë gjëra protestoi, doli në televizor, denancoi maskaralleqet që bën qeveria greke, shërbimi sekret grek, me anë të njerëzve të saj që i kanë në Omoni, në pushtet lokal, në politikë qendrore. Dhe ati i mohuan të drejtën të vende të kurohen në Janin, sepse këta kanë dhe kuracione shëndetësore që vend kurohen në Filat ose në Janin. Po më thëmë, u bëj një hakmarje, dhe ajo që bëri Odiseja për mua ishte heroizm se bëri me kamerë dhe u tregoj gjithë shqiptarëve se qa bëhet në Greqi, sepse ata janë shumë kujdesëm, to gjera duan të mos dalin në publik dhe të bëhen u qeftas, sepse ne shtetë shqiptarë nuk kemi. Në qofë se ne do kishëm shtetë shqiptarë,
le të ishëm në këtë gjendje ekonomike dhe politike kemi, por të kishëm vërtet pushtetarë dhe zemë shqiptare të interesoheshin për interesat e kombit vet, Greqia nuk do bënte dot asnjë centimetër, dhe për çdo veprim që do bënte do denancohet. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës kemi aleatin ton strategjik, në Bashkimin Evropian, kudo diplomacia jonë do funksiononte, por ata heshtjen e kanë bërë. Dhe një nga traditë më të mëdha është që politika shqiptare hesh. Dhe në momentin që hesh, ti jep të drejtën atyre të avancojnë. Dhe evropianët kanë justifikim që thotë nuk po ndodh asgjë, shkoj që është vazhdon mirë e tjera e tjera. Ne kemi rastin, na e morën Vllahutën si përmbrojtje nga UNESCO, na e mori Serbia dhe qeveria e Ramës Heshti. Ministra Kumbaro, që ka dhënë putrinti filogrekve, Heshto. Dhe kjo heshtje e bëri Serbinë autoktone me Vllahutën shqiptare. Tani, Vllahuta e Malsisë që ka shkruar eposin Gjergj Fishta, ku do shkoj? Dhe nuk është vetëm që u falë Vllahuta, po dëmtohet eposi shqiptar, po dëmtohet letërsia shqiptar, po dëmtohet kultura shqiptar. Do më thënë, ne kemi sulm frontal nga tjitha ka, sulm kulturor, sulm ekonomik, sulm politik, sulm historik, edhe sulm e fizike. Tëpse në Peshkopi, shqiptar ishën ata që u ka. Do më thënë, kemi një sulm frontal. Nuk është se janë paditur, janë paditur. Tani ata po na cënojnë kufirin në jorë. Dhe po mbivendosin, të na përsaktoj edhe njerë Haga me kufirin, plus zone ekskluzive, plus kufirin. Dhe dhe ata po mbivendosin ma zëveqen e fensit. Në që ose ti do kështë qeveri shqiptare, do vente të thosht e fuqive të mëla që janë garantet të kufive shqiptare dhe të kufive të Balkanit, do i trokisin në derë, ore, ju jeni dakord me të, po jeni dakord, hajde të mbidhemi në shqiptare, tani të abim si në 20, në vlorë. Që të japim të kuptojnë që dalin se ka, në më kuptojnë. Po nuk kemi qeveri shqiptare. Është e qartë përmes politikanëve shqiptarë, atë që nuk arritën do të ta bënë në 200 vjetë, po e bënë të ashinë në këto 30 vjetë. Fajtë të këtë rrëmës, kur venin gjithë liderët shqiptarë, pavarësisht që përni në këto veprime të tjera, por e kishën një farë të sipe, kur venin në Amerikë, gjënë e parë që përni, takonin lobin shqiptarë në Amerikë, nësa Rama ka kaluar të gjitha rekordet e sabit. Rama kur vete në Amerikë, putën departament shqedit Amerikanë në antë lobin grekë. Kjo është më skandalozja, sepse i kanë dalë garantë që do të mbajnë në pushtetë, do me thënë, lobet anti-shqiptare, nështë lobi sërbë, nështë lobi grekë, dhe dalin garantë në departament e shtetit shqiptarë që për të ndretur Rama në pushtetë, sepse vetëm kjo garanton pashën. Tu ka dhe një faj lobi shqiptar në Amerikë me gjithë e shpërndarë e zgoditur nga gjitha krajë, tëpse nuk ka shteti amë këtë shtetin në amë të amështes, që nuk dhënë protest paralele për këtë njeri dhe për lobi në grek edhe lobi sërë. Unë po si jo një shëmbu. Unë që kërë në fillim, Departamenti Shtetit Amerikan e etiketoj organizat terroriste. Dhe ishte lobi shqiptar në Amerikë që krijoi marrëdhënie dhe lobim shumë të fortë në Departamentin e Shtetit dhe me presidentin dhe në Kongresin Amerikan që ktheu opinionin për çka. Domethënë sa i rëndësishëm është lobi. Dhe ky maskaraj psikopati vetë prezantoi në Departamentin e Shtetit Amerikan me lobi grek. Deputimi i Shqipërisë. Do tani çfarë do bëhet? Do bëhet i në 20 në vlorë, ka do bërë, këtu është problemi për të zhiru, po të nërën kokiri, do mbarojnë me dedin, do fillojnë me topën, do fillojnë me zajednicën greke në jukë, sepse shqiptarët lëshojnë, po të bëjmë qikë presion lëshojnë, plus që pasurit e tyre këta i kanë banga greke dhe banga sërbe, mos pëse në mbargë nga ruse, dhe 70% në biznesit të matë në Shqipëri, janë biznese sërbe, por me përfajsu shqiptarë, dhe po është biznesi sërbë në Shqipëri, normal që pas biznesi sërbë është edhe biznesi rusë, kjo dihet. Tani, duhet lëvizur, duhet bërë diçka, në të gjitha drejtimet, si ata të lapsit, si ata të medjes, si ata lobit,
ja ta të pushkës ka arë situata në një situatë shumë të keqe. Shorgjën publike, po 63% ka qua 1.5%. Që po bërë skenarin grejt të falimentimit shtetit. Që po falimentoj shtetit do jetë në keqe 97, në 130% të borgjit publik falimentoj Greqia. 130 e kështë, që falimentoj. Kërë ka qua 107. Tani, qa pret? Të shtoj edhe 23% që falimentoj. Gjend është alarmante. Dhe këto mentja, dhe këto portale të pagura nga flanet antishqiptare, Serbia, Greqia, me parate e buxhetit shqiptar, këto shenjë që njerëzit t'i vënë në gjumë, njerëzit t'i vënë në depresion, njerëzit të largohen, njerëzit nuk e ndjen më. Është tamam skeme... Por çdo ditë krime, bilanc lufte është, çdo ditë na 3-4 të vrarë. Mirë, do doja që t'i japja edhe njëherë fjalën Dritanit dhe ta mbyllja me Dritanin këtë emision për sot, por është shumë e rëndësishme edhe pyetjet do t'i bëj tash sepse kemi bërë një përshkrim të një historiku të coptimit të rrë shqiptare, por çfarë do të ndodhi më mbrapa? Po vjen shtatori, a do të ketë ndonjë ndryshim Dritan në lëvizjet politike në Shqipëri? Dhe çdo të ndodhi me të rrë shqiptare? Si shikon? Unë do t'i kthesh edhe një herë fillimit të emisionit që ishin për coptimin e trojës shqiptare, pra nesërisht, siç ishin coptim po coptoheshin trojës shqiptare, pra shqiptarët po coptohen tashi. Por ne duhet t'i shpjegojmë atyre që na dëgjojnë, që ky coptim i trojës shqiptare, pavarësisht se po ndodh me konsensusin e politikës shqiptare, pra ata janë pranuar, është një coptim që po bëhet me një vendi antikushtetues, pra do të jemi të paraqitur, pra pse shqiptarët duhet të ngrihen dhe pse shqiptarët duhet të reagojnë ndaj kësaj. Ky coptim i trojës shqiptare, pra është cënim i integritetit territorial të Republikës së Shqipërisë në pjesën detare në jug, nisi në vitin 2009, coptimi i Shqipërisë demokratike vendosi të jepte territor Greqisë me një marrëveshje të cilën gjykata kushtetuese në vitin 2010 e konsideroi të jashtëligjshme, e konsideroi antikushtetuese për disa pika. Dhe një nga pikat kryesore të asaj ishte që negocimi ka nisur pa miratimin e presidentit të Republikës, pra që se vetëm presidenti të Republikës ka të drejtë të miratoj një ekip negocius për të negocuar për çështje të territorit të Republikës së Shqipërisë. Dhe normalisht ishte Partia Socialiste ajo që e çon gjykatën kushtetuese, pra dërrim shtrembër dhe flasim drejt, e bëri për rejtimin e saj politik, për nevojat e saj politike, por ama ajo si nuk sollte prishjen e saj marrëveshje dhe mos realizimin e saj marrëveshje. Ndërsa tashti kemi Partinë Demokratike, e cila është në opozitë, dhe nuk, jo vetëm që nuk e ka kundërshtuar të marrëveshje që po bën Rama, sepse Rama në vitin 2018 rinisi sërish negociatat me Greqinë, por pa miratimin e presidentit, pra në të njëjtën gjë ai ka bërë të njëjtën shkelje që caktoi gjykata kushtetuese për Partinë Demokratike, pra që nisën negociatat pa miratimin nga presidenti, dhe tash janë bërë negociata pa miratimin nga presidenti dhe ai thotë që jemi marrë vesh për të vajtur në Hag. Pra të gjithë kjo marrëveshje që ai ka bërë është antikushtetuese, sepse është e njëjta siç ajo që bëri PD-ja në 2009. Nëse tash një Partia Demokratike nuk e kundërshton. Të ndalemi një sekond këtu. Të ndalemi një sekond këtu Dritan. Kur një politikan ose një grup politikanësh bëjnë veprime antikushtetuese në një shtet tjetër të botës, çfarë ndodh me ata? Automatikisht ata duhet shkojnë për ndjekje penale, por duhet të jetë dikush, duhet të jetë një fuqi tjetër, një jo vetëm qytetar, por duhet të jetë një forcë politike që t'i akuzojë ata për këto veprime kushtetuese në gjykatën kushtetuese, e cila vërtetojnë që është veprim kushtetues dhe automatikisht ata duhet merren në ndjekje penalisht. Por edhe pse gjykata kushtetuese vendosi që në 2010-ën veprimi që bëri Partia Demokratike ishte antikushtetues, asnjë nga ata nuk u mor në ndjekje penalisht. Dhe të njëjtin veprim sot po bën Partia Socialiste, pra po ndjek të njëjtat hapa. Pra kemi një klasë politike pozit-opozit që janë antikushtetues. Janë bërë bashkë. Dhe kjo po sjell cënimin e integritetit territorial. Për këtë arsye shqiptarët duhet ngrihen, dhe për këtë arsye më shumë se shqiptarët të brenda, cilët duhet ngrihen dhe të protestojnë për këtë gjë, pra për dhënien e këtij territori, që ne nuk do ta pranojmë dhënien e këtij territori, duhet t'i kërkojnë presidentin e Republikës. Jo vetëm ne, po kryesisht diaspora, sidomos ata që jetojnë në Amerikë, të bëhen bashkë disa shoqata sociale dhe të marrin edhe iniciativën të vinë të takojnë presidentin e Republikës dhe t'i kërkojnë atij që në asnjë mënyrë të mos autorizojë vajtjen në gjykatën e Hagës, sepse vajtja në gjykatën e Hagës, siç po kërkojnë ta, është veprim antikushtetues, për arsye se gjykata kushtetuese ka caktuar që me këtë veprim, me çështje të detit nuk duhet diskutuar më. Është taksative, sepse jemi të gjithë shtetas së Republikës së Shqipërisë dhe pak a shumë e njohim se si funksionon drejtësia në Republikën e Shqipërisë, por ama drejtësia e Republikës së Shqipërisë ka disa shkallë.
Dhe shkalla maksimale kësaj drejtësie është gjykata kushtetuese. Pra vendimet e gjykatës kushtetuese janë taksative, jo vetëm për shtetin e Republikës së Shqipërisë, por për të gjitha subjektet, qofsh ato politike apo politike në këtë vend. Pra, ka folur gjykata kushtetuese, duhet ndjekur veprimi i gjykatës kushtetuese dhe këtë i kërkohet kryesisht diasporës. Siç thash sërish, diaspora që është në Amerikë, të bëjnë bashkë dhe të kërkojnë presidentin e Republikës që mos ta autorizojë vajtin në Hagë, mos ta pranojë vajtin në Hagë, sepse në rast se ai do ta firmoste këtë, atëherë neve do të kishim cënim të integritetit territorial të Republikës së Shqipërisë me vetdijen tonë, me dëshirën tonë. Dhe kjo pasaj do të sillte atë që thotë njëri që nesër grekët do të thoshin që, "Ok, pasi e pante sepse u cënuan një herë kufiri." Atëherë do shohim edhe kufirin toksor se neve nuk e njohim atë, sepse neve e kemi prishur, sepse kjo ka ardhur, kjo është një punë sistematike që kanë bërë grekët. Pra, grekët dhe serbët nuk është se u bë sot. Ushtrinë e prishën me këtë qëllim, ekonominë e prishën me këtë qëllim, në mënyrë që këtu ushtri të mos kishte, armë të mos kishte më, njerëz të përshpërishin ekonominë në mënyrë që shqiptarët të ikin të mos ketë më shqiptarë që mos të nesër por të marrin territorin. Në këtë mënyrë siç po e cenojnë territorin, sot territorin jonë, nesër territorin toksor, askush të mos mund të bëhet gat të bëhet të ngrihet. Sot mund ngrihemi një dy vet apo një dy veta nuk ndryshojmë dot gjë. Nuk bëjmë dot gjë. Pra nuk bëjmë dot luftë dy veta me treshtet e ballkanike. Duhet të jenë më shumë. Është drejt. Pra, duhet bëjmë atë që thoshte, neve duhet bëjmë atë që thotë që thoshin Rilindasit edhe që ka thënë Samiu në librin e tij që shqiptarët duhet të luftojnë dhe duhet të kërkojnë të drejtat e tyre. Ti kërkojnë ato me gojë, ti kërkojnë ato me pahir dhe ta mbajnë edhe fushën plot. Pra ne duhet jemi gati për të gjitha. Në rast se nuk jemi gati për të gjitha, për të sakrifikuar edhe jetën për atë dhëun. Atëherë ne nuk kemi për të pasur të ardhmë as për vete, dhe as për fëmijët tanë, dhe as për familjen tonë. Është drejt. Unë të falenderoj Dritan, të falenderoj që ishe në këtë emision, falenderojmë edhe tëftuarit e tjerë që ishin në këtë emision, zotin Altin Plasa nga Shtetet e Bashkuara, edhe Ilir Iliazin që ndodhet në qytetin e Fierit, i falenderojmë dhe të gjithë tëftuarit tanë edhe ju personalisht, kështu që do të besoj se do të ndajemi, do të vazhdoj këtë cikl emisionesh edhe ditët në vijim, do të kemi ndoshta edhe dy herë në javë një cikl emisionesh që do t'i vazhdojmë për të diskutuar edhe me tema dhe nën tema të tjera, të cilat do të diskutojmë sigurisht edhe detajet të tjera dhe drejtime të tjera të cilat duhen diskutuar, për të qenë edhe më koherent, por edhe më të vetëdijshëm për atë që kemi qenë, për ata që jemi dhe për atë që na pret. Është shumë e rëndësishme për të kuptuar se cila do të jetë e ardhmja jonë. Pa ndihmë dhe mbështetjen e çdo shqiptari, kjo e ardhme bëhet zero me njerë. Kështu që është e rëndësishme të mësojmë dashurinë, të mësojmë dhe të kuptojmë se çfarë dhe pse ndodhemi në këtë gjendje. Kështu që këtu nuk na ngelet tjetër, përveç se të falenderojmë edhe të ftuarit, jo vetëm të ftuarit tan, por edhe ata që na ndoqën përmes kanalit ton televiziv Albo Televizion, qoftë edhe përmes internetit në gjithë botën, gjithë shqiptarët. Kështu që do të jemi përsëri në ditët në vijim në një temë tjetër të ngjashme për të diskutuar dhe për të vazhduar diskutimin ton, dashur miq. Deri atëherë ju uroj një vazhdim sa më të këndshëm. Mirpafshim në emisionin e radhës.